Kisha shumë kohë, s'mbahet mend, pa komentuar në një protestë të opozitës. Deri kur 2 javë më parë, pas një përshkallëzimi të dhunshëm, bëra një koment për të thënë diçka sa të thjeshtë aq të vërtetë. Sepse është e vërtetë, në Europë ka protestues anarkist, ekologjist, ekstremist të djathta të majtë, student, antiglobalist, tifoz, huligan, grupime lloj-lloj, neofashist që dalin rrugë për arsyet e tyre, maskohen, armatosen molotov, thyejnë, djegin, plagosin punonjës policie, shkatërrojnë prona. Por, qysh nga koha e partive famëkëqija të 100 vjetëve më parë, atyre në Gjermani dhe në Itali, të cilat i paraprin pastaj epokës së zymtë, sa thuhet, të fashizmit dhe të nazizmit, ka vetëm një parti parlamentare në Europë që të ketë në programin e aktivitetit të saj pjesë të pandarë të ekzistencës vet, që nga lindja, ushtrimin e dhunës, shkatërrimin e pronës, sulmin ndaj godinave të institucioneve, deri edhe ndaj godinës vet, mobilizimin e paramilitarëve, të cilët deri dje ishin çeta e liderit shpirtëror, kurse tani më janë thjesht mercenarë të rekrutuar me lek nga rrugaçët e lagjeve, që veshin maska, fshehin fytyrën pas tabelave dhe presin sinjalin për të mbaruar punën për të cilën janë paguar, duke hedhur molotov pa u identifikuar nga kamerat sipas planit. Dhe mercenarët u rishfaqën përsëri në krye të kësaj jave dhe bën dhe më shumë dëm, duke kaluar tani më në hedhjen e bombave të mirëfillta artizanale të përgatitura nga udhëheqja e të ashtuquajturës dhe ndjespastës Partisë Demokratike dhe duke plagosur ende më shumë punonjës të policisë deri në shkaktimin e plagëve nga djegia. Është e qartë se këto farë protestash me atë pisllëkun që krijojnë në bulevard, ja shikojni dhe mendojni kështu si po ju them, janë si një jashtëderdhje në rrugë e plakut të lajthitur që i organizon dhe pastaj fërkon duart kur pamjet e jashtëderdhjeve të tij dalin nëpër mediat e huaja, duke lënduar imazhin e Shqipërisë, duke krijuar idenë se ç'është po ndodh në Shqipëri. Në fakt, ajo që po ndodh në raport me sa po themi është një degjenerim i pandalshëm dhe shpërthimi i dëshpërimit të pangushëllueshëm. Rezultati: rrudhja e mëtejshme e një partie, ti thuash, e një force, se di ça force ka më, e një aradheje politike që s'ka më asnjë mision, po ka vetëm një funksion: të shkarkoj rropullit e plakut. Asgjë më shumë, asgjë më pak. Vaj me det, pikë e zezë.